shqiptarët dhe demokratat, që ju kanë mbështetur, ju votojnë, ju votuan edhe në 14 maj dhe para ato skena ndaj deputetëve të tyre në datën 14 maj. Pra ato skena në mëngjesin e partisë. Unë kam thënë dhe vazhdoj të them. Zoti Korreshi. Skena të patolerueshme ndaj. A ju ankohet zoti Basha për këtë patjetër që punë? Kë bëni përgjegjës? Ka për juve disa nga kolegët tuaj, Ledion Albati, e tha që përgjegjës është Lulzim Basha për ju. Kush është përgjegjës për atë që ndodhi mëngjesin e këtë diskutuar me atë për treguar se kush është përgjegjës, sepse realisht identimi i gjithë deputetëve ky është që përgjegjës, sepse mbështetës e zotit Basha që na dha vënë patjetër që këtë mënu. Prandaj folëm dhe aq gjatë lidhem me të sepse duhet ai u distancuar nga kjo pjesë, pjesa tjetër është jo. Zoti Basha. Zoti Korreshi, për tek kësaj pjese që ju e keni dënuar dhunën dhe e keni bërë përgjegjës edhe zotin Basha. Ju keni patur komunikim për procesin që do të mbahet më datë 29 korrik, i keni thënë që ai mos të rikthehet drejtin partisë? Unë vazhdoj të qëndroj. A ja keni thënë në takimin që keni patur? Unë ja kam thënë çdo herë, çdo njeriu takimi im ishte më tepër për këtë pjesë, nuk kalum detajet tjera për të marrë me këtë pjesë. Unë i qëndroj gjykimit tim, Sali Berisha, Lulzim Basha dhe Angeleta Lebej nuk do të kandidojnë më për Partinë Demokratike. Do merrni pjesë në proces? Sepse duhet me hapur, duhet me bashku të gjithë shqiptarët, opozitarë dhe ata që janë demokratë. Ndaj që unë i vazhdoj të qëndroj këtë mendimin tim, pavarësisht takimit që mund të kemë me të gjithë. Në 29 korrik do merrni pjesë në proces demokratët që nëse procesi nuk futet në shina, nuk futet në binar, nuk gjenden të atakohen pra të duket sikur ka kryesia do të sjellë me forcë ose të imponohet apo grupi parlamentar të imponohet kryesisë se ku diun me radhë, jo nuk do të marr pjesë. Zoti Korreshi, ka nevojë për një kthjellësi. Si gjykojmë ne, procesi jon që do të përvijoj apo do të vijoj ose kur do të vijoj, në qoftë se nuk bëhet një proces i patakueshëm, qoftë nga demokratët më fundit, pa duhet të jetë një proces i patakueshëm, nuk kemi arritur asgjë. Ndoshta në këto kushte që s'kim se bëhemi pjesë e një procesi të cilin e kanë kërkuar dhe në grupin parlamentar dikur Sali Berishës. Mos nxitoni, sepse nuk janë përfshirë të gjithë demokratët në këtë proces. Fakti solli që sot në për të pjesa e rithemelimit, çfarë ka? Pjesa e demokratëve që mendonin ndryshe për leadershipin nuk janë përfshirë në struktura. Çfarë ka sjell? Kjo ka sjell ndasinë e demokratëve. E njëjtën gjë por kemi sot. Çfarë kërkojmë sot? Që mos të bëjmë një nxitim pa folur, pa marruar një bisedë, pa u takuar gjithë deputetët, siç tha tani, kishin një ide edhe kolegu. Që ne duhet të ulim gjithë deputetët siç kemi dalë nga zgjedhjet e 21. Do ja kërkoni zotit Bardhi këtë diskutim të çështjes? Disa herë ai nuk ka asnjë kundërshtim, por sot i tritan shëu. Kur dhe ku, se është e rëndësishme edhe vendi, nëse gjithë deputetët e dalin nga Partia Demokratike në 25 prill, nuk shkojnë tek selia e tyre të gjithë deputetët, por mblidhen herë në selinë e kuvendit, herë në kryesi apo në zyra private, nuk duket ai serioze. Dhe nuk është serioze, absolutisht, do të kam thënë gjithkohë që nuk është serioze kjo. Unë zotit Bardhi kam thënë gjithmonë në grup parlamentar, në çdo pjesë të grupit parlamentar dhe në çdo takim vetë kryesisë. Fjala ime në kryesi po e zbardh vetëm në fragmentin e parë kam thënë. Nëse ju doni të bëni një parti demokratike që të shërbejë vetëm atij që dëmërohet kryetarët 2-3 njerëz me mbështetjen e tij, bujrum, unë nuk jam për këtë. Unë jam për partitë demokratike siç ka qenë në 22 në vitin 2021, pra në zgjedhjet e prillit 2021. Në rast se ne nuk arrim të provojmë një gjë të tillë, është e kotë që të bëjmë procesin. Zoti Korreshi, vetëm një detaj. Për sa i përket takimit që zhvillohet me zotin Basha, ai u distancua nga ky grup që juve ju kërcënoi Jushau apo ju kërkoi ndjes sa i përket fyerjeve dhe sharjeve, sepse ka një moment kur këta militant janë deklaruar si të zotit Basha, pra zoti Basha themi i folin emër të tyre apo u distancuan nga grupi. Kishte dy momente për të cilat deputetët u ndjen realisht se kjo ishte patjetër e zotit Basha. Pse momenti i parë ishte u duket se ata u zun prit në momentin e parë pra në mbledhjen e kryesisë, ku të gjithë kryesia kishte ndaj deputetëve. Edhe dihet që pjesa më e madhe ishte mbështetja e zotit Basha, por pastaj solli që edhe pjesa jashtë e mbështetjeve atyre zotrime që ta qulju e keni ata vetë i kanë gjetur nga më të ndryshmet, ishte mbështetja e zotit Basha. 1 plus 1 sa bën? Matematikun e di që bën 2, po ne ka dikush mund ta ketë opinion matematikë, te mua jo, 1 plus 1 bën 2 dhe nuk mundet se si të thosh ndryshe. Ndaj sot unë kam kurrë deputetin Basha që ta seroj pozicionin e tij, më personalisht, pak
Si e si eroj? Si eroj, si distancohet, nuk ka lidhje me të dhe nuk ka qenë fare, ka marrë vesh pjesën e këtë vetëm në mëngjes dhe nuk janë të dëgjuar. Ju kërkoj zoti Basha ta mbështesni këtë proces dhe a ndiheni ju të mashtruar nga treqja e atij farsë sepse zoti Basha sot tha që nuk ka ikur kurrë. E ka thënë shprehimisht. Nuk kam ikur kurrë, kam qenë këtu gjithë. Nuk kam dëgjuar këtë, por vazhdoj të them. Nuk jam për një proces që sjell zoti Basha në PD-s. Pra me zor, me imponim. Unë, por në djenin time dhe në shpirtërisht jam që asë një prej të treve sa për e thash të mos kandidoj më që ofës do të cilëm demokratët. Pse? E hëri theksoj pra, sepse kanë marrë kosto, kanë përgjur gjuh shumë të randa ndaj njëri tjetërit. Pra zoti Basha ndaj Berishe, Berisha ndaj Basha, se kësë pashu e një bej. Edhe mështetë si të poshtë realisht, kanë pas një moment të cilët janë ndjerë të përdorur nga shajt dhe i kanë kritikuar si të ndaj tyre personale. Ndaj dhe sot, një pjesë e grupin qërës do të kandidatë një prej të treve, pje një pjesë e demokratë nuk do të gjente vetën pra për politinë e tyre. Dhe unë them që nuk është rëndësishme më tjesë gjithmonë lidhe tje kërët apë tje, ka shërbime tjera, atë jenë PD, a janë të vlefshëm, nuk diskutohet që të tre janë të vlefshëm për qembrat për tizimë atje. Po jo si drejtu se më. Kush ishte në takim, zotë i Koreshi? Ne i thunit do të emret? Po që do një emret. Ishte zotë i Sula, zotë i Agalio, zotë i Basha, për dhe jo? Unë deri këtu isha dhe dhe zbarda që qa kemi bërë, dhe ja theme që i që i tjetë. Pastaj për pjesën tjetë për apelet, as nuk morë mas mungesa.